të drejti në report televizion së pari ju njoj me titujt kryesor. Enti i regulatori energjisë miratoj çmimet e reja të energjisë për fashën mbi 800 kW, ndërsa do të jetë qeveria ajo që do të vendosë kur hyn në fuqi. Ministri i Infrastrukturës për medije se ky vendim do të merret 10 ditësh në parë të nëntorit. Gjykata e apelit në Shkodër dha sot vendimet në lidhje me tjetërsimin e pronave në zonën e Ranës së hedhur në Shëngjin. Mes 17 të dënuarve është ish kryebashkiaku i Lezhës Fran Froka, i dënuar me 3 vjet burg. Historike e cilësoj kreu rithe me limit marveshjene në nënshkruar dje me kryetarin e Partisë Lirisë Ilir Meta, ky dokument ta Berisha do t'ja fund ponismit, jo vetëm në Tiranë, por në mbar vendin. Tre demonstrues të tjerë janë vrarë gjatë përleshjeve me forcat iraniane të sigurisë në Perëndim të vendit. Në total mendohet se janë vrarë 234 protestues, përfshirë 29 fëmijë. Autoritetet thonë se protestuesit janë rebel të ndikuar nga të huajt. Humbja kundër Slavia Pragës ka bërë që Ballkani i Kosovës të mbyllë aventurën në fazën e grupeve të Conference League. Futbollistët pas ndeshjes thonë se u vjen keq për tifozët, por pretendojnë se në këtë 10 minutash nuk e patën fatin me vete. Ylli i kinematografisë italiane Emanuele Arcuri rrëfen për Report Televizion xhirimet e filmit Kthetrat e Shqiponjës në ambientet e Bunkart në Tiranë. Aktoria flet për Shqipërinë, të birin që dëshiron të ndjek gjurmët e saj dhe kurorëzimin e dashurisë.